Ladies and gentlemen, hello, hello again. Jemi në pjesën e tre dhe të fundit të emisionit dhe po flisnim sot për SBA-n dhe për të mirat dhe të këqijat që ka SBA-ja dhe çdo gjë që ka atje dhe për disa gjëra interesante dhe kuriozitete siç flasim ne gjithmonë për gjërat që na pëlqejnë. Tani, meqense jemi këtu në pjesën e fundit, ora 9:49, jemi live tek Aventura TV tek emisioni pozitiv 9:49:30 sekonda. Jemi këtu me Donaldin edhe me Qatipin. Dua të bëj një gjë edhe me këta që na shikojnë edhe na dërgojnë mesazhe. Por no cheating, okay? Okay, ja. Kemi këtu përpara një listë me 50 shtetet me 50 shtetet e SBA-s, 50 states nga SBA-ja, të cilët do i gjim një nga një me emër nga fillimi në fund, por mos u futni në internet i gjoni. Sepse nuk duhet të futeni në internet të gjeni. Okej? Okay? E figëm. Mos i gjeni në internet. Hiqeni dorën nga interneti çuna. Hiqeni dorën nga interneti, ju lutem shumë. Do gjejm 50 shtetet me Donald, me Qatipin dhe me të tjerët. Hiq edhe WhatsAppin. Po e hoqëm gjitha, por ja. Po se komentet kam u. Jo, komentet se ti thon këta. Hiqe. Po jo, bur çam. Hiqe se ti thon. Po hajt mos e pokalojmë në Facebook. Alo van Facebook. Quiz 50 shtetet e Amerikës. Hai. Nga do fillojmë, nga ti apo nga ti? Si të dush. Filloj Qatip. Alabama. Alabama. Nga memje direkt. Iku. Sweet Home Alabama. Hë. Illinois. Një me një. Jo. Si shkruhet? Me dy lë. Illinois. Po, Illinois. Boston. Boston është qytet. Ku? Boston Legals. Texas. Një me një, Texas. Donald. Washington, D.C. Washington, jo D.C. Okay, D.C. është qytet, është krye qytet. D.C. pa D.C. Nga anë tjetër, ha. New York State. New York, sa jemi? Oklahoma. 3-2. Ku e gjetë Oklahoma, ndimo? Ba. Oklahoma, e tha shumë që parë Oklahoma, ha. 3-3. Alaska? I'll ask you later. Alaska. Okay, 4-3. Shtetet e SBA. Nevada. Nevada që është Las Vegas. Florida. 5-4. Çfarë kemi këtu nga San Francisco si quhet? Nuk e di. Ja ku e ke? Hartën? Po pra këtë cepin të San Francisco po. Po San Francisco është. Tjetër, më gjej një tjetër, pa merë. Një tjetër. Detroit është qytet. Detroit është qytet. Po si e kam? New Jersey thoi u. Ke tjetër? New Jersey thot Qatipi. Jo, New Jersey është Detroit, se mirë e kishte, shkruaj qytetin. Jo, është Detroit. New Orleans është qytet. There was a house in New Orleans. Mos shikoni ato mesazhet. Un po shikoj vetëm un komente. Po shoh komente më pas, po shoh. Shtetet e North Dakota. E Europës, kemi thënë Washington. Ne jemi 4-3 për Qatipin. Po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeni 5-3, se tha dhe California. Mos i shiko atje ende. California. Do më burt përqendrojm çik te harta atë. Tjetër, përqendrojm. Ja, harta në ti përballë televizor. California love. California dreaming. Dakota, thosh? Such a lovely day. Dakota, North Dakota. North Dakota. Donald? Po, South Dakota. South Dakota. E prisja, në shkurt. South Dakota, po, e prisja këtë. Ohio. Ha? Ohio. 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 Madrid. Që madri? Ohio. Ohio. Tjetër, Illinois e tha, duket. Illinois e tham Illinois. Ha. Manhattan? Në mikrofon jam. Manhattan është qytet më po. Manhattan është lagje. Lagje, jo. New York. Chicago. Chicago është në Illinois, ha. Nuk e par Prison Break ti, Chicago është në Illinois. Tjetër s'po më vjen. Delaware. Delaware. Wow. Delaware, ku e gjeti Delaware? Ore ti. A i ka në një për para më po leta që e ka me hile atje. Ja, e fikë të telefonin të shi. Tjetër. Gjërë thash përën të me hile. Ku është në hartë Delaware-i? Jo, Delaware-i më kujtu nga Frencët. Mos bëni hile, ore. Jo me mesajë e keni gjetur disa. A i kisha për telefonin po leta shi. Po, Kuksiani ka gjet. Dope USA ka gjetur.
Hamë nga thoni si një ka... Po, jo, jo, mos i thoni. Po, Markelli ka gjetur. Ne i thoj me këshu, si që nisin me oha o jo, ja, sëna. Jo, jo, më shkru. Jo, jo, më shkru. Ja, të të vathemu, kjo këtu kush është. Po, me se nisë mu, si ka kapitalet. Se këta një në me kapitalet. U, prit, është ai filmi, Missouri, ta shi më kujtua. Missouri, gjeti Missouri në këj. Jo, më kujtua filmi horror, që ka qenë të me Chainsaw Massacre. Keni tjetër apo dorëzojni? Dertë tani ka fituar qatipi. Keni tjetër apo jo? Si e ka ajo atje si... Tua them unë? Ja, një moment. Tani, kush është kjo këtu? Ajo atje? E. Puerto Rico. Jo. Si Puerto Rico? Është majta sfare, është këtu në të vërtet. Të më majta sfare. Është këta Bora Bora të Miami. Donë të të sulmon të Japonia. Donë të të mërë të Japonia. Në luftën e dytë botërore. Donë të të mërë të Japonia në luftën e dytë botërore. Janë ato ishu i të Maldive. Jo, jo, janë shtetet e Amerikës. Janë ato Maldive, qa janë. Po. Janë ato ishu. Gjeti 007. Janë ato ishu i të më burë. Ha, të betë ski ati njërën të cilët ishu janë. Po, ha, më cilët ha. Leja, ata se di. Mirë, nuk e di ata. Këte e di. Nevadën? Nevadën e thamë, është... Këte e di? Ja. Këte? Ja. Këtu që janë shkurat librat? Librat. Këtu? Ale, bëmë këtu. Ja. Nuk e di këte. Këte? Jo, këte. Po, Washington DC e ta? Po, këtë fundit fare? Këtë fundit, po. Këte. Usë se shumë a usin. Shtetë të lartë. Ja. Jo, asa të se di. Nuk i di më las. Okej, tani kjo këtu... Ma ndërmjet Washingtonit dhe Kalifornis fillon me orë. Orlando. Jo. Orlando është qytet. Orleans. New Orleans, jo. New Orleans është qytet. Oh. Jo, në qytet. Ka shumë shi, njihet për të patur shumë shi. Ajo është afër Seattle-it atë. Seattle. Na thon tjetër. Me hinte, domethënë. Na gjenjë. E gjeti Bergamo, ladies and gentlemen. Tua them? Thuaj. Është Oregon. Oregon, iku Oregoni. Tani, futemi më djathas këtej, ndërmjet Washingtonit dhe North Dakotas. Është ky katror, janë tre, një të paktën janë tre shtete që janë vetëm katror, si ky, ky dhe ky. Kush janë? Edhe ky. Ha. Kemi tjetër? Tani kemi gjetur Washington, Oregon, Nevada, Kaliforni. Të ndihmoj apo jo? Po. Po vëlla. Po lutem. Me kë? Me kë? Capital, jo Capital, mos i ka. Jo, jo, Capital. Colorado. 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 Me K. Dua them Kansas. Ua, edhe tani është një tjetër që ngjan me Kansasin, është ky këtu poshtë më duket. Kush? Edhe nuk lexohet se janë fund. Si e ka? Arkansas. Arkansas. Ua, Arkansas, ladies and gentlemen. Shkret me së, Arkansas është ky këtu. Tani Në thoni në një mos e si dimë. Arkansas, jo mos i thoni tjetër. Kemi gjetur Washington, Oregon, Nevada, Kaliforni, Alaska, Colorado, North Dakota, South Dakota, Kansas, Oklahoma, Texas, Arkansas, Missouri, Illinois, Ohio, New York, New Jersey, Delaware dhe Florida. Këtë këtu t'u athem? Në thuj që i su bu kërsh të përishë. Fillon me H.A. Hawaii, më bla. Hawaii. Po, Hawaii. Hawaii, Kawaii, Kawaii atje, diku. E thash. Bukur. Tani. Kemi një me 4 shkronja, më duket që është këtu. Ohio e thash pra? Jo, Ohio jo, tjetër me 4 shkronja. Fillon me I. Indianapolis. Iowa. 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 Kjo është, jo, është. Jo, mola, okay. Si më kja Iowa. Po mirë është me këtej, punë e marrë. Ohio i thash unë, Ohio. Se ti di më mirë se ju. 5 shtete më ndesë, që në ka larkë, jo. Jo, nuk e thamë. Tën, tërë, tën. Kënë të gjithë. Tjetër, kemi? Po do hidhemi nga kjo. Po hidhemi nga kjo në fakt. Mbi Florida këtu kush është? Mbi Florida. Është edhe shtet në një vend tjetër ai. Mbi Florida? Është shtet në një vend tjetër ai. Shtet në një vend tjetër. New Mexico. Ora është shtet. Jo, po shtet, edhe New Mexico e ke. New Mexico është këtu. Është atje poshtë me Kalifornin. Jan dy, një me A, një New Mexico. New Mexico. Ja, New Mexico këtu edhe këtu është. Kush është këtu? Është zonë e mbrojtur. Zona zona pestenje. Arizona. Arizona. Këtu mbi Florida është shtet më vete. Kush është? Shtet më vete. Shtet më vete janë tërë ata po. Po, jo, është dhe shtet ky mbi Florida. Georgia. Ue. New Georgia. Georgia, thjesht Georgia. Georgia. Tani këtu një e ke lart, një e ke poshtë këtë. Interesant. Po, kush është? Një është një e ke west. Një ke normale, kush është tu? Virginia. Virginia, një ke West Virginia. Një ke West Virginia, një ke thjesht Virginia. Virginia. West Virginia. Tani, tjetër. Kemi tjetër.
këtu në anë të Georgjis, na këtej në anë të Alabamës, kush është? Louisiana. Louisiana. Po të thash Louisiana, kishim apo s'e kishim? Ku është ai lumi, lumi Tom Sawyerit? Cili që lumi Tom Sawyerit? Në Arizona. Se edhe si shkruan, Mississippi. Mississippi. Missouri në thash se ishte një film horror. Mississippi, si shkruan Mississippi? Pa me një s, me me dy s. Ore. Mos shkruhet me dy p. Mississippi. Më di me dy s dhe me i p. Mississippi me dy s, me katër s, me dy p. Mississippi. Tani kemi gjetur Washington, Oregon, Nevada, California, Arizona, New Mexico, Colorado, na kjo anë. Kush është tjetër nga kjo anë? Është në majtë. Po, është nga Perëndimi. Është ku luhet South Parku? Gjatë. Në Colorado. Në Colorado është, jo Colorado aktu. Colorado në famë. Mbi Colorado çka? Lart majtas mbi Colorado. Ose majtas Colorados. Kush është majtas Colorados? Mos e shikoni në internet, e gjeni vet. Majtas Colorados. A shikon ku i kam duart? Si thu? Boston thotë. Jo, më Boston është. Boston është. Boston është qytet. Detroit e tham që është qytet. Minnesota, the cold of Minnesota. Oh. Minnesota. Minnesota është këtu mi vete. Ëh, po po, është këtu mi vete, është de Lake Michigan, kështu që është Michigani atje. Michigan? Michigan. Po. Edhe derisa është Michigani nga kjo anë, ka Michigani këtej. Majtas. Ka nuk e di kë. Utah thot njëri, Utah. Utah. Po, vjet Utah. Po mbi Utah, në anë të Oregonit, dia thas Oregonit dhe mbi Utah. Kush është? Është a jo Arizona një tjetër me anë duket. A jo, s'ka me aty. Kush është? Më tha shoh. Majtas North Dakotas, South Dakota. Po po South Dakotas kush është? North Dakota, South Dakota. Idaho. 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 U vendi patateve më burr. Hopa. Ua, si arrin. Wyoming, ah bravo. Sa ti si për sa po lexova mbi Idahon. Mhm. Tommy Montana. Është Montana, Montana. Dela Wyoming, ç'a shkruajta Delaware. Wyoming. Wyoming. Edhe është Montana the? Montana. Po. Pse atje lart është Montana? Montana është Montana ajo. I ku pjesa perëndimore poshtë South Dakotas, kush na ka ngel? Nebraska thot njëri. Nebraska. Nebraska, Johnny, ah, Nebraska është ajo. Po djathas Minnesotës edhe majtas Michiganit, kush është? Ë, vështirë me thon drejtë. Djathas Minnesotës dhe majtas Michiganit. Uai, ja, ua, o. Indiana. Indiana, pse atje është Indiana? Indiana këtu? Indiana. Jo, Indiana është poshtë Michiganit. Në anë të Michiganit, majtas. Wisconsin thot. Wisconsin. Po është qytet, apo është qytet? Wisconsin. Jo, si shkruhet Wisconsin? Se di si shqiptohet. Wisconsin. Si shkruhet Wisconsin? Wisconsin e shkruhet alla shqiptar që po nuk e gjeta dot. Ha. Wisconsin, W U S. Po ashtu e shkruhet atë unë si si shqeshni. Wisconsin është me i, jo me y, jo si polakët. Wisconsin, po, w. Ajo është bukur. Tani në angelën në Kentucky ka jo. Kentucky Fried Chicken. Po poshtë Kentucky-t është Carolina Veriut. Kush? North Carolina. Po. North Carolina. Carolina. Edhe South Carolina. South Carolina. Thot Markeli Pennsylvania thot që është lart. Kush na ka ngelur tjetër? Ka ngel Maine lart. Lart djathas ka ngel Maine, se s'vajta unë nga ajo. Ajo an. Ka ngel Rhode Island, Pennsylvania. Ka ngel Maine. Ka ngel Rhode Island. Tjetër New York, New Jersey, Delaware, tham Delaware. Po Delaware thash 3 herë ti se nuk është. Delaware. Virginia Perëndimore e vendosa. Si shkruhet Delaware? Delaware. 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 Mos është me W? Si shkruhet Delaware? Ja ta gjejmë. Washington State e tham. Delaware. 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 Delaware është kruhet. Delaware. Me një L. Me një L. Dela D E L A V A R E. V A R E. Delaware. Pse se New Hampshire thot njëri, pse se pranon Delaware? Prit më burr. E ke D E L A W A R E. New Hampshire. New Hampshire, po. Post Maine-it dhe në anë të New Hampshire-it kush është tjetër? Post Maine-it, Rhode Island, edhe New Hampshire. Po.
Ku i ke këta? Illinois e tham, Alabama e tham. New Jersey e vendosur. Po po. Ese edhe New Jersey. Që është Rhode Island. Kentucky. Connecticut. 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 E gjeta, si shkruhet. Gjeta. Connecticut. Ore Delaware nuk e pranoj apo? Dakota, South Dakota. South. Ojul, e gjeta. North Dakota, South Dakota. Po. Po kush është poshtë Kentuckyt? Maryland. U është një Maryland është lart, po. Po poshtë Kentuckyt kush është? Është New Jersey, Delaware. Jo, jo, poshtë Kentuckyt. Tennessee. Massachusetts. Po, ah, Massachusetts. Tennessee. Po. Jo, Massachusetts. Jo, është... Massachusetts. Po, jo, poshtë Kentuckyt. Tennessee. New Jersey është poshtë Kentuckyt. Tennessee, Tennessee është Tennessee. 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 Or Delaware do tjetër burr. Tani 48-50 ato. Na ka ngel Maine, New Hampshire, Maitas New Hampshire. Kush? Delaware. Po se shkon Delaware. Jo Delaware ne kemi gjetë, Delaware. Është okay. Maryland. Po ka ngelu? Nant New Hampshire-it edhe mbi Rhode Island-in, janë dy atje rresht. Ku është New Hampshire? Ja. New Hampshire. More. Vermont i thot njëri. Jo Honolulu është qytet. Vermont. Massachusetts e bërë. Vermont? Wisconsin. Ja sa po bëri. Wisconsin e tham apo jo? Vermont. E bëni Vermont. Edhe të kangelur. Edhe poshtë New Hampshire-it. Ky këtu, mbi Rhode Island. Kjo pjesa këtu, shikoj. Kjo pjesa këtu kangel. Po pra. Po. Po Island. Wyoming-un e tham. Po Island. Rhode Island. Rhode Island e thash, shkruajta unë. Connecticut. Connecticut. Po, më lart. New Jersey. Më lart, më lart. Massachusetts. New Hampshire. Ku e ke Massachusetts? E shkruaj të Massachusetts. Atë s'kemi shkruajtë. Massachusetts. Settes. Massachusetts. Bravo. Gjetëm, ladies and gentlemen. 15 minuta fix. 15 minuta 24 sekonda me Qatipin, me Donaldin, me gjitha shkrimet atje njërën tjetërën. Në theshtatën. Edhe me të gjithë njerëzit. Faleminderit që na ndihmuat për të gjetur gjitha. Shumë faleminderit i shërgëtuese Loja. Përshëndetje, përshëndetje, duat më bësh një përshëndetje, thot, përshëndetje të gjithve. Wyoming e shënove, po i maruam. 50 qytetet, 50 shtetet e Amerikës përfundimisht qenë Washington, Oregon, Nevada, California, Idaho, Utah, Arizona, Montana, Wyoming, Colorado, New Mexico, North Dakota, South Dakota, Nebraska, Kansas, Oklahoma, Texas, Minnesota, Iowa, Missouri, Arkansas, Louisiana, Wisconsin, Illinois, Indiana, Michigan, Kentucky, Ohio, Tennessee, Alabama, Mississippi, Louisiana, Georgia, Florida, South Carolina, North Carolina, Virginia, West Virginia, Pennsylvania, New Jersey, Delaware, Maryland, New York, Massachusetts, Rhode Island, Connecticut, Vermont, New Hampshire, Maine, Hawaii dhe Alaska. E shikon që nuk është aq e vështirë. Nuk është e vështirë, po skuqe. Po skuqe tani, po bëjmë punë madhe, bëjmë si ato patatet e skuqura. Faleminderit që na ndoqët. Thank you everybody. Ju kemi shumë për zemër. Ne shihemi nesër, ladies and gentlemen. Nesër do jetë e premte, dita e fundit, dhe do kemi tema të bukura dhe interesante, siç kemi gjithmonë tema. Of course. Dhe jam Juli, ishim me Donaldin dhe me Qatipin nga e hëna në premte në orën 8 deri në 10 të emisioni pozitiv tek stacioni Aventura TV. Nëse humbët emisionin që na fillimi, mund ta shikoni dhe ju tek në YouTube tek Aventura TV, shkruani emisioni pozitiv, ose nëse doni na shikoni live, na shikoni në televizor, në web te aventurat.tv, kemi filluar hedhim dhe lajme te aventurat.tv. Hidhni një sy shikojeni. Ti faleminderit që na ndoqët. Bye bye, bëfshi qef. See you. Nakashima Yamamoto, arigato, Nagasaki. Ikëm.